Linja e re e transportit interurban Dropull Gjirokastër ka paralizuar qarkullimin e banorëve të fshatrave të sipërm të zonës së Dropullit. 500 banorë të këtyre fshatrave duhet të ecin mbi 2 orë në këmb për të mbritur në Vrisëra, stacionin e fundit të mbuluar nga linja e re urbane. Banorët thonë se kur transporti i kryhej nga automjetet e linjës që e kanë mbuluar këtë zonë për vite me radh, furgonët mbrinin në çdo fshat, duke ju përgjigjur banorëve. Si duhet të bëjmë ne tash? Duhet të marrim në telefon të na vi nga Gjirokastra një taksi, të paguim 50.000 lekë. Na hoqin jetën, na kanë që registruar. Tash si do bëjt, nuk e di. Këta njerëz do mbetën të veçuar. Të shqetësuar shprehen edhe drejtuesit e mjeteve, të cilët nuk mund të ushtrojnë më këtë aktivitet. Ç'është kjo? Pa drejtësi që na bëhet. Në qoftë se us kam drejtësi, më thonë kjo, hap kraun. Është bërë tenderi, po është bërë tenderi siç është bërë, na lajmërojnë. Problemet me linjat e transportit urban në zonën e Dropullit nisën në mesin e muajit janar, ku një kompaniere me qendër në Vlorë e shpallur fituese në tenderin e zhvilluar për këtë linjë, nisi aktivitetin, ndërsa 4 operatorët që prej më shumë se 20 vitesh operonin në zonën e Dropullit, tashmë mbeten të papunë dhe pa asnjë zgjidhje. Ata kërkojnë anulimin e tenderit dhe dhënien prioritet operatorëve vendas.